Rioni Thaj, kryetari bashkisë së Kolonjës, ka shpërdoruar 700 milion lek nga taksat e qytetarëve duke i dhënë një tender pagar pronarit të Bolvoil Behar Çukaj. Rrugët në zonën e Laprakës janë si në mesjet. Një denoncues shkruan se në rrugën Pashko Gjeci prej 25 vitesh nuk është bërë asnjë investim. Sergjo Jonuzi, një rinj nga Elbasani, ka përplasur qëllimisht me makinë bashkëqytetarin e tij Lir Osmani në Kosovë. Ky i fundit ka ndëruar jetë në spital, ndërsa 23 vjeçari është arrestuar nga policia. Shqiptarët janë ndër të parët në rajon dhe botë për konsumimin e mishit. Sipas Organizatës Botërore të Ushqimit dhe Bujqësisë së Kombeve të Bashkuara, një shqiptar konsumoi mesatarisht 8.68 kg në vitin 2020. Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ, këtu në TV-Deu. Erjon Isaj, kryetari i bashkisë së Kolonjës, ka shpërdoruar 700 milion lek të vjetra nga taksat e qytetarëve duke i dhënë një tender pagar pronarit të Bolv Oil, Behar Çukaj, me objekt loti një blerje karburanti gazoil. Erjon Isaj, djali nga Erseka, që është aktualisht në krye të bashkisë Kolonjë, ka realizuar një tender kryeqëput të dyshimt. A i ka falur plot 700 milion lek të vjetra me të vëshë, pronarit të Bolv Oil, Behar Çukaj. Këto para nga xhepat e taksa paguesve të Ersekës janë dhënë pagar dhe pa kurfar konkurrence. Themi kështu, pasi pjesëmarrësi vetëm në këtë tender është pikërisht Behar Çukaj, i cili natyrisht është shpallur edhe fitues. Bëhet fjalë për tenderin me këtë numër referense dhe me objekt loti numër 1, blerje karburant gazoil, diferencë për vitin 2024, vitin 2025 dhe vitin 2026. Fondi limit është caktuar me vlerën e 58 milion lek të reja pa TVSH ose gati 700 milion lek të vjetra me TVSH. Përveç se pa konkurrencë, tenderi është tepër i dyshimt edhe për faktin se vlera fituese është thuajse sa 100% e fondit limit. Kompania fituese Olsi SHPK ka ofruar vlerën e 57.751.000 lek të reja pa TVSH ose gati rreth 700 milion lek të vjetra me TVSH. Në këtë mënyrë duket se Erjon Isaj vazhdon të pasurohet në mënyrë abuzive me paratë e taksapaguesve të Ersekës dhe asgjë nuk i ndodh nga ana e organeve të drejtësisë. Rrugët e zonës Laprakës në kryeqytet janë si në mesjet. Një denoncues thotë se ka 25 vite që në rrugën Pashko Gjeci nuk bëhet asnjë investim. Edhe pse Lapraka është një prej njësive administrative më të mëdha të Tiranës, rrugët e saj lënë shumë për të dëshiruar. Shumë pa kilometra ndajnë qytetarët e Laprakës nga qendra e Tiranës, por kjo s'mund të thuhet për rrugët pasi ato duket sikur i ndajnë epoka të ndryshme të historisë. Qytetarët kanë treguar për redaksin tonë se në rrugën Pashko Gjeci nuk është bërë asnjë investim për 25 vitesh. Ata thonë se rruga nuk është shtruar kurrë dhe gjendja e saj është skandaloze. Edhe në pamje, shihet qartë se si makinat hasin vështirësi në kalimin e kësaj rruge plot me gropa dhe pellgje uji, që në ditë me shi shtohet edhe më tepër. Qytetarët kërkojnë që me anë të këtij denoncimi, bashkia të reagojë dhe të marrë masa, pasi rruga nuk mund të vazhdojë të jetë në këtë gjendje. Denoncimi i qytetarit. Rruga Pashko Gjeci, bashkia Laprak, jam mba orë prej 25 vjetësh, asnjëherë nuk është shtruar. Është brenda vijës së verdhë. Në qoftë se keni mundësi ta postoni, mos ndoshta kot i kap sedra. Sergjo Jonuzi, një rinj nga Elbasani, ka përplasur qëllimisht me makinë bashkëqytetarin e tij Ilir Osmanin në Kosovë. Ky i fundit ka ndëruar jetë në spital, ndërsa 23 vjeçari është arrestuar nga policia. Mësohet se më herët mes tyre ka pas një konflikt ku Osmani ka djegur shtëpinë e Sergjo Jonuzit. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e djeshme në pejt të Kosovës. Sergjo Jonuzi, një iri nga Elbasani, i ka zënë prit dhe ka përplasur qëllimisht me makinë bashkëqytetarin e tij Ilir Osmani. Pak orë më vonë, Elbasanliu ka ndruar jetë në spitalin e pejës duke mos i bërë dot ballë plagëve të marra. Ndërkohë, policia e Kosovës, pas shpalljes të kërkim, ka arrestuar 23 vjeçarin nga Elbasani pasi akuzohet për veprën penale vrasje e rëndë me qëllim hakmarrjen. Shkak për këtë akmarje rrugëve të Kosovës, dyshohet se është bërë një ngjarje ndodhur në Elbasan. Mësohet se viktima Ilir Osmani i ka djegur shtëpinë e Nuzit.
dhe ky i fundit për të marrë hake ka ndjekur deri në pej dhe aty e ka përplasur me makinë. Nga informacionet e deri tanishme bëhet e ditur se viktima dhe autori ka pasur një proces të hapur gjyqësor në Shqipëri. Amnistia penale nuk ishte drejt për të gjithë të burgosurit. Gramoz Yzeirajt, i cili ka vuajtur padrejtisht dënimin për një krim që thot se nuk e ka kryer, janë falur vetëm 2 ditë burgim. Ndërsa Regina Cilhaka, e cila shkaktoi një aksident ku humbën jetën 5 persona, u dënua me 5 vite burgim dhe bëri vetëm 3 vite. Amnistia penale është cilësuar e denjë për thyer i rekordesh Guinness nga qytetarët pas disa vendimeve të fundit kontraverse. Gramoz Yzeiraj nga Thierry janë falur vetëm 2 ditë burg. Fal amnistisë penale ai ka përfituar vetëm 2 ditë ulje dënimi dhe është liruar. 55 vjeçari tha për mediat se hyri në burg kur ishte 30 vjeç dhe se ka vuajtur padrejtisht dënimin e tij pasi është i pafajshëm. Unë kisha 25 vite brenda, më akuzojnë për vrasje, por nuk kam bërë gjë. Kam qenë 30 vjeç kur jam futur në burg. Më kishin mbetur edhe 2 ditë nga dënimi. Do mbajmën nga burgu që më është nxirë jeta. Kushtet janë shumë të këqija, mbase iki jashtë, tha ai pasi doli nga qelia. Rasti i dytë është ai Regina Cilhakajt. 25 vjeçaria ishte dënuar me 5 vite burg për aksidentin e rënd në qafën e Muzinës, ku u shënuan 5 viktima. Reja bëri 3 vite burg dhe u falet 1 vit e 5 muaj nga dënimi. Në atë kohë Cilhaka ishte 22 vjeç. Ajo i preu rrugën me Land Roverin e saj Barth Protos, i cili u thonte si çdo ditë nga Tirana drejt Sarandës me furgonin e tij taksi. Ai ra në gremin në qafën e Muzinës, duke gjetur vdekje së bashku me 4 pasagjerë të tjerë që ndodheshin në furgon. Përdorimi i teknologjisë po ndikon negativisht në procesin e rritjes së fëmijëve, sipas zëvendëses ministres Nora Malaj, e cila në një intervistë për TV News tha se tashmë njeriu po shikohet si një mekanizëm dhe jo si një qenie sociale. Ka ndikuar edhe kjo teknologjia në shkatrimin, thonë se, të jetës familjare? Gjithçka është kthyer në teknologji dhe njeriu po shikohet si një mekanizëm dhe jo si një qenie sociale, ku i jepet ai informacion edhe i duri dhe i paduri, por duke qenë se truri është shumë i lodhur dhe prandaj thuhet që një nga bazat kryesore të stresit është që ti nuk duhet të jesh i varësuar gjithkohon nga telefoni, gjithkohon nga kompjuteri, gjithkohon nga mendimi i keq, gjithkohon nga energjia e keqe, gjithkohon nga fakti që unë nuk mundem, unë nuk e bëj dot, unë nuk dua, nuk është puna ime, më lë rahat. Këto janë fjalët e njeriu që është i stresuar dhe nuk di të menaxhojë jetën e tij, duke mos menaxhuar jetën e tij, e ka të pamundur të shkojë në standardin e asaj që ai kërkon dhe në nevojën dhe çfarë ndodh. I janë zënë syt, i është zënë pamja, i është zënë idea dhe duke mos patur, rrotullohen rreth botës së tyre virtuale të vogël, kanë shumë dëshira, por nuk kanë mundësi, nuk kanë guxim, nuk dinë të kursejnë, dinë të imitojnë, nuk e kuptojnë se ç'është e bukura nuk është vetëm një çantë firmato, po e bukura është edhe një libër, e bukura është shkosh shofesh edhe një teatr, e bukura është të shohësh edhe një shfaqje minimaliste, e bukura është të marrësh të avionin prej 10 eurosh, të gjesh bileta derisa arrij gjithkohon në internet dhe të kapësh veten tënde dhe të shkosh të shohësh një vepër që mund të jetë kryevepër njerëzore dhe të kuptosh se çfarë ka ndodhur ke historia e Pompeut apo të shkosh ke ku diun katedralet, një nga katedralet më të mëdha që mund të jetë në zona të ndryshme në bazë të gjuhëve se vormon edhe gjuhët dhe merr disa armë për jetën që nesër të menaxhon në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne duhet kuptojmë tani që ne nuk jemi roje të njëri tjetrit në kuptimin ku liria jonë është e pakufishme dhe këtë duhet ta kenë të qartë prindrit. Prindrit duhet kuptojnë që tek fëmijët e tyre nuk kanë liri të pakufishme dhe nëse nesër fëmijët e tyre nuk bëhen të zot, duhet kuptojnë një gjë që nuk ka qenë faj vetëm i fëmijëve. Po e para paftësia e tyre për të mirë menaxhuar në këshillimin e karrierës. E dyta, egoja e tyre për ato që ata si kanë bërë duan t'i bëjnë fëmijët. E treta, raporti në marrëdhënien familjare që asnjëherë nuk kanë diskutuar, por ka urdhëruar njëri dhe të tjetër kanë thënë yes sir, yes ma'am. E katërta, në rrethin shoqëror që nuk janë marrë me problematikën, por janë marrë me thashë themet e fisit. Dhe duke mos zgjitur të gjitha këto probleme, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që njeriu është kapur në çark. Historia i ka quajtur si trima dhe guzimtar shqiptarët prej kohësh, por ato të ishin të gatshëm sot shqiptarët të luftonin nëse vendi do kishte nevojë. Të ndjekim Vox Popin e përgatitur nga gazetari në terren Alban Hoxha. A do ishe i gatshëm ti të shkoje ushtar nëse bëhesh ushtria me detyrim? Asnjëherë në botë çat du ushtarun, o vllai, jo mirë kështu për Zotin. Se
Shijoj jetën pra lëviz gjitha ne qa ushtari, as ushtari, as polic. Po nëse do vinin nga sulmoni, ne ta sulmoni Shqiprin për shumë, nuk do dili ti... Po ashtu do isha i gatshëm. Me qa do luftojnë në lufti, me qa do dili? Qa dushëla, ka një bazuke ta edhe najrë. Me bazuki? Po, po. A ke luftuar në një me bazuki ti, apo vetëm këshurë? Po, kam luftu Counter Strike. Counter Strike? Po. E je i gatshëm do më tha, po shok të tu? Po shok të tu? Edhe shok të mi, komplet. Sa do të bëje batalionin ti, sa ushtarë do më njëti? 7 veta pra bol jam. Po. Dhe do t'i bëjnë ball armiku, do ta mbrojnë Shqipërinë. Gjithmonë do ta mbroja Shqipërinë. Derisa të vi nidhe i vetëm me bacukun tim. A e kupton? Respekt e i rujt Zotit. Edhe je i gatshëm domethënë. Po shokët e tu. Po shokët e tu. Edhe shokët e mi komplet. Sa do ta bëjnë batalionin ti, sa ushtar do mbi? 7 veta pra boll jam. Po. Dhe do t'i bëjnë ball armiku, do ta mbrojnë Shqipërinë. Gjithmonë do ta mbroja Shqipërinë. Derisa të vi nidhe i vetëm me bacukun tim. A e kupton? Respekt e i rujt Zotit. Ushtria me detyrim. Varet si e koncepton se nuk është do ta shikosh më gjër. Me detyrim është mirë për edukimin. A është e vlefshme mendon për të rinjt ushtria i përgatit? Ka plot që kanë bërë ushtrinë se janë të përgatitur. A duhet të bëhet ushtria me detyrim apo jo? Ha, ushtria. Ushtria në radhë parë duhet. Radhë parë. Për mbrojtjen e këtij vendi. Pastaj me dëshirë është, demokraci është. Tani di, a do ishe i gatshëm të shkoje ushtar? Po ti isha moshë re patjetër që po. Ti si shumë i vjetër, sa vjeç? 50. 50 vjeç, po 50 vjeç, a nuk lufton do ti? Unë pastaj e kam bërë ushtrinë. Ku e ke bërë ushtrinë? Në verin. Po, a ditë luftosh ti? Po patjetër do të mbrojmë vendin. Nëse do dilim në luftë, me çfarë do luftojmë? Me çfarë arme? Me çfarë arme? Ku ti marrim tani armët neve? Tani janë hecur armët. Po mirë tani do ta jepte shteti armën, se tani do dalësh në luftë për të mbrojtur vendin. Po me çfarë arme ditë përdorish ti? Çfarë me çfarë ditë luftosh? Si do ta mbrosh vendin? Dgjoj. Tani është e vështirë të flasim për kohën e dikurshme. Është pak e vështirë. Por ajo kohë nuk ka qenë edhe e keqe për dhe gjera, për mbrojtjen e këti veni. Për mbrojtjen, gjithë një vetëm për mbrojtjen e këti veni. Tani keni kërcënime nga çdo anë, nga Serbi, nga zonat tjera të këti veni. Keni kërcënime shumë. Si kom, sa të mbrojtur jemi ne? Nuk në dun, shumë pak. Ndo është ta genjej me ke Amerika, po tjetër kun jo. Në Evropë jo. Po e mira është që të bëhet me detyri. Ushtria të pregatit është djallë. Të pregatit edhe vëmend të robi. Po s'ka për ushtri, është... E di se është të dy njaja këshu, shish. Ti e ke për ushtrin? E kam bërë. Ku e ke për ushtrin? Në Gjonç, në Ersek, në Kufi. Po vinim punoni. Dinim gjithë armatimin e mësonim për mëndesh. Tani, a i gashëm ti që të dalisht në luft për të mbrojtur vendin? Po. Me qa arme të luftoje, por nëse të dilen në luft? Me mitrolos. E kishe mitrolosin 37 kile, e vaje në kuris, edhe pozicionin edhe kendrën e zjarit, e kishe 1 orë e gjysmë larkë. Që na dritëshin lagjet e kemës, kur iknim se po të binje, do thyë një o kokën, o kemët. Aman, në sonje. Sa i mbrojtru me ndonë se është vëndi jonë sot në rast të përbalisht me një konflikt? Sot unë e shikoj 0 fare. Dhe të vinë, a? 0 fare, hajde të vinë, hajde të na marin, hajde të na vrasin, hajde të na therin. Jo. Jo. A ke përru shtrinti? Një vit po. Po pra, ti ke bërë, ka shumë me detyrim, tani pse nuk duhet bëhet me detyrim? Pse nuk duhet që... A me ndonë se nuk vlenë për të rritë? Ska levo, demokraci i pajsh në gjithë bota. Shqiptarët janë ndër të parët në rajon dhe bot për konsumimin e mishit. Si pas Organizatës Botërore të Ushqimit dhe Bujqësisë të Kombeve të Bashkuara, një shqiptar ka ngrënë 8.68 kg mish në vitin 2020. Si pas Organizatës Botërore të Ushqimit dhe Bujqësisë së Kombeve të Bashkuara, Shqipëria ka nivelin më të lartë të konsumit të mishit të deles dhe dhis për frym në rajon dhe vjen ndër të parat në rang global.
Të dhënat për blegtërinë në rajon tregojnë se në vitin 2020 një shqiptar konsumoi mesatarisht 8.68 kg mish dele dhe dhije, ndërkohë që në Bosnjë-Hercegovinë dhe Maqedoninë e Veriut mesatarja ishte ndër më të ultat, 0.61 dhe 0.7 kg për frym në vit, respektivisht edhe më ulët se mesatarja globale, prej 1.99 kg për frym. Ky studim i FAO-s tregon se konsumi i Shqipërisë u zgjerua me shpejtësi deri në vitin 2019, kur nisi rënja e cila është shoqëruar dhe me uljen e numrit të bagtive të imta. Shqipëria, si vendi me numrin më të madh të të imtave në rajon, ka shënuar rënjen më të madhe, sidomos të deleve, nga 1.97 milion krer në vitin 2016 në 1.48 milion krer në vitin 2021. Në të njëjtën periudhë, popullata e deleve në Serbi mbeti konstante në rreth 1.7 milion. Në vendin ton, mishi i gjedhit është më i konsumuari dhe pas ti vjen ai i shpendëve, deles dhe dhis. Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë më lutakofshim.